Dikush i ka gjujt në deti, se i peshqit nuk kanë pi Coca-Cola. Amo, kush o kujtu që të më ardhe me gjujt plastika, o ka kutërbën plastika e këtyne shisheve të Fantës e të Coca-Colës e të vojt zejtinit. Mas një 50 km ecje, që kjo pjesa ma e shëmtume që e kena pa deri tash. Jena nis prej aty kompleksit Fishta, çka ke ajo. Realisht, deri tash jena kon të impresionumi na të shku në drejtim të Bunës. Lumit Buna, që aty ku ndahet Shqipnia me Malin e Zi. Zemra na dhimti kur hasëm që të bërllok. Dhe më thonë një park fantastik me pisha, me gjungël hesapi. Dhe më thonë gati si Amazon dhe valët e detit pinin qanina. Amo, kush o kujtu që të më ardhe me gjujt plastika, Berati edhe ekipi nuk e kanë idenë as ma të voglën. Dhe më thonë nuk ka inerte ma të shpifuna se qitu. Kryetari i Shkodrës, Benet Becja, kryeministri Edi Rama, vetë më ardhë me i hek me dorë qitu e me rikthy gjendjen qysh është kon deri para se neandertali i parë ka ardhë dhe ka thonë që ky ku ka veni mirë për bërllog. Nuk pas ka shumë, o kam hidhet vet m'ja nis mi mledh, po një me kena me ecë shumë. Nuk di çka ju thëm për pjesën tjetër. Është një shëtitore që ku ka bon Velipoj deri te Hotel Europa Park. Tash, kur të vish prej asoj ane, në anën e majt është krejt e virgjër, dhe më thonë i kanë rrëzu krejt ato ndërtimet ilegale që unë i kom pa kur jom kanë për herë të parë në Velipoj në 2005-ën. As nuk e njeh Velipojën e 2005-ës me 2024-ën. Kish pastërti, njona pjesë, pra pjesa e shëtitores në anën e majt, nëse e ka vjen te Hotel Europa Park, është komplet e virgjër, veç zall edhe gjelbrim i vogël, pastaj është pjesa e plazhës, pjesa e djathtë, na tha njoni, kish pas mjell Enver Hoxha mos e bëni të madhe, dhe më thonë, mas t'ja dhojmë as kredit Enver Hoxhës, i kish pas mjell që të pisha, tha me na rujt, tha shpi kujna, pe shiu, tha, pe na qka, dhe më thonë, pishat ishin tepër të bukura, që tashin aty i dal, oh, çfarë pamje, Benet, hiqe që ato bërllog, mos e bë bërllog. Hiqe mos e prish këtë sen. Burim, a dikujnë aty i dalë bre tashte. Pasha Zotin. Më shku në zyre me hek për i zyrës, me i thonë, qëre, çka janë këto syngjera kësajde? Shalla s'vinë me bo seks në plazh në i kush. Këqyre Burim. Këtu është... Pra, Velipoja po t'i ofroj këtë tanat. E ki, nëse jeni merakli të loviz, do më thonë më shku me kojshi dhe me nejtë truq, janë aty që është çadra me çadrën, do më thonë, nuk u dallojshin me njëna tjetën se truqken. Po, nëse je merakli i vetmis, ose një pushimi pak ma relaksus, këqyre këtu. Kjo është qa më të thonë, nëse i hek Beneti të bërlogun që sajde, nuk keni pa që kaq bukur, dhe më thonë, që kaq intimitet. Çmimet në Velipoj kënë të pranushme. Pak që kjo me euro me lekë që e kanë bo një me një, pak në ngull kjo neve, po me gjitha ato, që më thotë, tregu i lirë, kanë orë në përfundim si qështu me lonë. Po edhe pse unë e pas në një përshtypje, nuk e di sa jam i sakt, po ka mundësi që edhe i ka pru deti që tu, dhe më thonë. Po, amo kjo nuk është kur farë justifik... Po s'ka gole, na i dallë këtë mëdhaja, edhe i kanë gjujtë, po, edhe janë... Po doket që ashtu, po. Janë të u bo një farë vjerë atë. Po, se në ta na onë, dhe më thonë farë dallë, po që kjo nuk është kur farë justifikimi që këto milon qështu. Se tash para më në, mas më konë që ky bërllog qëtu, ti e merr nanën, e merr një qebe dhe vjen shtrihesh qëtu, e ka lënë një vikend fantastik. A qëtu ka pak, o ka kutërbën që kjo plastika e këtyne shisheve të Fantës e të Coca-Colës e të vojt zejtinit e dreqit mallkum, dhe më thonë s'di kush e shpiku që të plastik mas pari. T'ja nis pej qasaj, qyre krejt që kjo pjesë qartazi është i ka pru deti. Dhe me thonë se komplet vija është qështu. Ama, si që thash, kjo nuk do me thonë që tash shqiptarët me bo sehire, se tepër e paska flliq. Tepër e paska flliq. E dikush i ka gjujt në deti, se i peshqit nuk kanë pi Coca-Cola. Do me thonë, shqiptarve ja u ka kthy deti kusurin, i ka thonë që se e keni harru që të merr nëse e juja është. Se tybe që i vëj e vesar nuk është i kerreve i BMW, BMW-s, mëlyshit as klenit, as levra, levrakutës. Burim, hajde se mos na hup. Ua, që pas kanë rrëzu lisat. Që atje Visar 1985-ën, ju më ka kon me babi, kum pas 10 vjet, na jena kon në Shtoj. Edhe erdhë me babën, pak ma nina, se është edhe aja plazha ku lahen desh, po pak ma nina, erdhë me babën edhe tha, qa nina tha është Shqipnia. Tash, si 10 vjeç nuk është që merr vesh shumë, po diçka do i kemë thonë edhe ajo për mu, edhe u kthy ma nena, ja shpjegoj Shqipnin, qysh mundesh me ja shpjegu një 10 vjeçari me emrin Berat. Mas nena herën tjetër, mas 20 vjetë e kom ardhë në Velipoj qëtu, e ma ne i kom thonë, babës, qa ne jo mali zi, mas e ma ke kallzu të Shqipnin. Edhe Velipoja atëhershit as që i përgjanë Velipojës sotshit, në, në kurgjo. Sot koka absolutisht heqe bërlogun që aty është fantastike. Drini, ose çka ka met pi Drinit, lidhet me detin Adriatik, se Drini origjinal është te hidrocentrali atje, domethonë kur ndërtu hidrocentrali, shumica Drinit o derdh aty, po manej çka metet pej naj dege Drinit vjen qitu. Mujna me thonë, mas një 50 km ecje, që kjo pjesa ma e shëmtume që e kena pa deri tash. Zakonisht, grykëderdhjet do duhej me konë atraksione turistike, kush vjen qitu? Që kjo është kusuri që ujt ja u kthen shqiptarëve, domethonë gjithçka ka, mbeturina, inerte, kauça, qebe, patika, peshk të ngordh, Domethonë, kryetari i Lezhës, kryeministri i Shqipnisë do duhej me ardhë vetë me pa qëtu. Në anën tjetër janë do restorane të bukura. Po ata kujdesen vetë për restoranet e bukura. Po atje poshtë, nëse mundet me kthy Visari, për shembull, ku s'ka restorane, prej tana anëve keni mbetje prej sodave, limenkave, të merë, domethonë, plastika, gjitha këto, nuk do duhej për me pas, me, me, me konë në i punë titanike për me pastru qëtë sen. Lloj, lloj koncesionesh jepin, lloj, lloj tenderash jepin. Me dhonë, brother, qëto? Domethonë, nuk ka lumë ma të përmenën të shqiptarët se Drini. E me thonë dikush, hajde shkojmë ta vizitojmë ku derdhet Drini, e me ardhë qëtu, me thonë që qëtu derdhet Drini. Po besoj që një projekt minimal, amo simbolikisht dhe praktikisht tepër i madh i shkon me pastru qëtë lagunë. Edhe te Buna, edhe te Drini, domethonë e pam një gjendje të mjerushme, era po kutërbën, domethonë, unë nuk di që është në korrik e ngusht, po këtë të gjënëmës më konë vend ku vinë njerëz edhe me u la, a që të shtek që la është nuk ki.